Horoskopi ditor, data 3 maj 2024, ju njohi me parashikimin e 12 shenjave zodiakale. Shenja e parë, dashi. Për të dashur, dashi do të jetë shumë e rëndësishme që të keni më shumë praktikitet në punën tuaj. Lëndja e projekti për ditën e fundit do ju shkatërrojë dhe do të keni më shumë pendesa. Eci ngadalë dhe kontrolloni punën tuaj dhe siguroni për çdo gjë para se ta bëni. Demi. Për ju të dashur dem thuhet se nuk do të jeni në gjendje që të bëni ç'të doni. Në vend që të luftoni sistemin, dorëzoni për mirënjohje. Gjëja e fundit që doni të bëni është të mbisni gjëra. Bijakët, një mik i papërgjeshëm do t'ju përgjigjet dhe do tërheqë vëmendje. Në fakt, nëse përpiqet t'ju bëjë pjesë një loje ose shakaje, nuk duhet të pranoni. Ajo që duke si shaka e dëmshme, shumë shpejt mund të përshkallëzohet në një veprim të dëmshëm për ju dhe për integritetin tuaj. Gaforia, një tronditje në punë do t'ju bëjë konfuz dhe shumë njerëz nuk do t'a dinë se kush është të krye. Nuk është koha e durë për të patur shpërtimet me fasishmet e energjisë. Kursi më i mirë është të kërkoni një punë qetësisht. Duke qenë të qetë, do të gjeni një punë akoma më të mirë se ajo që keni. Luani, gjithmonë keni patur një mënyrë unike të parit të botës. Është një ndërgjyrat që u bën që t'jeni kaj simpatik. Kur idet tuaja janë të kësaj rrymë, do të bjeni një konflikt dhe do t'jeni pjesë atyre tipave konvencional që do t'kem probleme. Virgjëresha, një burim i ardhurash po i vjen fundi, një rimbulsim, sigurim apo trashëgimi i ka ardhur fundi. Në vend që të bini në shkëngim, shikoni për mundësi të reja për të bërë para, të punoni në bibliotekë, të shkruani artikuj ose freelancë do të jetë diçka e mirë. Peshorja, një përçarje në një marrëdhënie të ngushtë duhet të adresohet. Nuk mund të vazhdoni duke pretenduar se asgjë nuk ka ndodhur. Ju dëshironi të jeni të sjellshëm dhe besnik, por nuk mund ta bëni vetëm për situata abuzimeve. Akrepi, është shumë e rëndësishme t'i kushtoni vëmendje çdo lloj shqetësimi dhe dhimbje që keni. Sa më herë të trajtoni këto probleme, aq më shumë kohë dhe para do të keni për të kursyer. Shigjetari, problemet me partnerin tuaj mund të mos jenë zgjidhjet e duhura. Edhe pse kimia mes jush është e duhura, kjo nuk mjafton për të mbështetur një marrëdhënie. Deti ka shumë peshë, kështu që mos keni frikë që t'ia dili vetëm. Mbrëmjeshapi, sjellja e pasakonte një të afërmi do t'ju çmend. Nëse mendoni se janë shenja një problemi shëndetësor, lini takim me mjekun sa më shpejt të mundeni, ose ndoshta do përballeni me një situatë të vështirë. Ujori, prisni deri në fundin e ditës para se të jepni një përgjigje në rrjetet tuaja sociale. Dikush me zor, po jetë, do të jetë një person që do të shfaqë ignorancë dhe do të ketë një shikim të paskrupull të veprimet tuaja. Peshqit, shopping do tjetë impulsiv dhe dhe fakt do t'ju shqojë në një situatë të vështirë financiare. Probleme me partnerin për shkak të arxhimit dhe konsumit financiar dhe duhet që ndroni larg klikimit me një buton internet për të arxhuar para.